njëri tjetrit me ju se unë nuk më bën nder të më të më drejtoni në njëjës. Ti junë time nuk e meriton. Dakord? Sepse Të mos e kthejmë në personale. Unë mendoj Jo. Shumë si është çështje edukate, nuk është çështje personale. Ti Po, për njerëzit, ti do ta kesh kuptuar, besoj që njerëzit janë më të mençur, janë më të mençur se që kujton ti. Me shifrat s'keni asnjë lidhje për shembull apo kjo nuk quhet? Dakord. Ka gabuar banka. Për vizatim kam ashtu mbaruar edhe mund të gaboj me shifra. Dakord. Problem kam ardhur të marr pyetje. Ti do të thuash që po i vjedh unë shqiptarët, a? Unë kam ardhur këtu, këtu. Ti do të thuash që po i vjedh unë Jo, këtu, këtu. Mos ngri zërin, mos ngri zërin. Këtë do të thuash ti. Po. Përgjigju, përgjigju. Mos ngri zërin. Jo, se ngre zërin, po më vjen me jehon, më vjen me jehon zërin. Përgjigju. Me zë të ulët. Ti do të thuash që po i vjedh unë. Unë po them që pres përgjigje. Unë pres përgjigje. Jo, nuk shtyhet gjithë jeta me barcaletat e avokat Ngjelës. Unë veten time e kam lexu që keni shkrujt për mua në kurban, kur ishit ju në opozit. Tani që nuk ju pëlqejnë, që jeni hape kurbanin qoftë se e ke shkruar vetë. Nuk ka problem, nuk Në qoftë se ke shkruar vetë kurbanin, se me atë i ke bërë dhe lekët, hape që ke shkruar për mua. Prandaj po të them. Hape që ke shkruar për mua, kështu që e mbyllim të de mllef për kë? Kur i kategorisë si jeni ju në gjoba? Unë kam mëshirë që jeni katandisur kështu, më jo mllef. Duhet të, jo. Mënyrën si jeni katandisur ju mu vjen mëshirë, jo mllef. Po një minutë ta mbaroj. Po nuk më lë. E shef në njerë vetëm pasqyrë. Nuk ka problem. Po me sa duket, po ju shkruajnë mesazhe që keni dalë keq sot dhe humbët qetësinë. Shife njërë telefonin. Unë ty mund të të listoj. Keni dalë keq sot. Mund të të listoj me që Hajdutit i them hajdut, kriminelit i them kriminel. Kaq di unë. Me çingijet që keni rreth e rotull, mund silleni si doni, po keni humbë sensin e realitetit. Ju lutem, zotëri. Si mund t'i thuash tjetrit shpifës dhe kjo nuk dhe ju nuk përdorni opinione. Je shpifës. Po pse u bukose? Unë jo, nuk kuptoj pse u bukose. Por të kanë shkruar në një mesazh që ke dalë keq? Sepse je i mllefosur dhe se dhjetra herë Aq shumë po ju merret goja, aq shumë po ju merret përsipër të bëj gjyqe. Aq shumë po ju merret goja sa nuk ju qëndron dhe argumenti. Do ta lëm personale. Ta bëj pyetjen. Po shifu ke ekran përpara, shif nga ekrani. Je keq dhe në fytyrë, më po s'ka rëndësi. Po shoh, e përpara të kam. Jo, shif veten tate, veten tate, po të kthehemi se këto janë cicmice pa vlerë. Nuk ka vlerë. Po. S'ka një problem. Si, jeni keq, gjithë ata që njohin se del për ditë. Një shpifje, ju shoh piva kafen dhe u pendova. Kjo është shpifje. Kjo është shpifje. Sa po shpiftni se nuk thash këtë. Po e ke humbur, nuk ke më s'punoj receptorë. Bushat, po patë një pyetje, ju lutem se ka te kaluar. Tani, po Por shoku kriminelëve nuk jam. Shoku banditëve nuk kam, nuk jam. Para me një bandit nuk kam ndarë.